që me përgjizu atë argument, kurse dolim të kjo pjesa tjetër, bomit opozit, unë mendoj se jo veç lidhja demokratike Kosovës, po gjitha partit, për shkak të rezultatit të zgjedhjeve që dolen keq realisht, ose jo në përshmerit e tyne si subjekte politike, me të tablu me të ashman skenen politike të vendit ton, e kanë rronë një parë letargjie. Mujmë me thonë që bomit opozit, po di, edhe vetet e dëshmun që mediat e zbulun edhe këtë skandalin e fundit, sepse ju, po jo opozita. Dhe dyqysh krijoi përshtypje se kjo opozita aktuale, të tri partit parlamentare që janë opozit, sikur e kanë frigën, ta quja ashtu, që Zoti Kurti mundet me qu nesër në zgjedhje. Dhe nesër në zgjedhje, sigurisht që nuk i konvenon kësaj opozite me shku. Tre partit. I konvendon, po, i konvendon prap partizën pushtet, sepse, do thot, jove që ka dole para me Katër Mishku, se me gjithat Katër Mishku ti në zgjedhjet e nëndurit, filloj veç mu, mu demolu, kushtimisht, po tham, a rezultat. Por, tashmo ka fillu edhe me këto punësimet, edhe me këto postet publike, puro politike dhe praktikisht mund të del ma afort, por saj përket për shambull punësimit të fundit në kek. Tragjika nuk është pse ata mund t'jenë votus të LDK-s. Tragjika është se dërisa Kurti Bislimi dhe kompania kërkosen publik se i kanë shti 20.000 vend punë, se ka 10% rritje ekonomike, ndërkaq për 100 vende pune konkurojnë 4.600 vetë, prej të cilve, realisht, 128 me sa di jonë pranu, ndërka që 4.500 po thuj se jonë shgënyu. Dhe ata 4.500 njerëz po ashtu jonë Kosovar, jonë qytetarë të Republikës së Kosovës, pa morë parasysh preferencat e tyre politike. Dhe aty, sepse në një rast, Zoti Kurti ka pas thonë, është mundu mu justifiku që njerëzit e vetëvendosjes jonë matë meqmit. Që ishte një bullizum, thjesht një racizum, kulturor, që ashtu mund quhet. Sepse nëse në morëm këtë rast, këtu kemi pas bojmë me manipulus me shirita, me ngarkus shkarkus qymyrit, me zjarfiks, me roje, me... Do më onë punëtor, kryesisht punëtor, mu me thonë, pa kualifiku. Dhe këtu do të thotë, nuk mund të thotë në jesër ose kryminisë o dikush tjetër që të në të kanë qenë matë meqë, ose kanë kalu ma mirë në test. Su pa i kja shqore, do thotë që njerëzit janë të zhgënyum, ta që nuk kanë kalu, dhe kjo është tragedia që Zoti Kurti nuk e ka bon asë një zgjidhje, bashmat gjeniu në ekonomisë që i kanë thonë për Kurtin, po.